Gjirokastra vijon të mbetet një nga destinacionet më të preferuara për turistët. Qyteti i Gurt nuk e humbet bukurinë as në ditët e ftohta të janarit dhe shkurtit. Përkundrazi, atmosfera dimërore i shton një tjetër dimension bukurisë historike dhe arkitekturore. Vizitorë vendas dhe të huaj zgjedhin të eksplorojnë rrugicat muzeale, kalan madhështore dhe të njihen me traditat e veçanta që ky qytet ofron në çdo stin. Jam i magnitur nga Gjirokastra, nuk e prisja që edhe gjatë ditëve të ftohta të dimrit qyteti të kishte kaq shumë jetë. Rrugicat me kaldrëm, cepit karakteristik dhe atmosfera e bëjnë përvojën këtu të paharrueshme. Nuk e prisja që një qytet kaq i vogël të kishte kaq shumë gjallëri edhe në mes të dimrit. Gjirokastra më mahniti me historinë, arkitekturën dhe atmosferën unike, shëtitjet në rrugicat e Gurta, vizitat në kala dhe muzeume, e bën vizitën time këtu një eksperiencë që do ta mbaj mend gjatë, po më pëlqen shumë çdo gjë që ka ky qytet. Gjirokastra është një qytet që duhet vizituar çdo stin. Kalaja, muzeumet dhe mikpritja njerëzve e bëjnë çdo moment këtu të veçantë. Zgjodha këtë destinacion për pushimet e mia dimërore. Nga ana tjetër, operatorët turistik raportojnë interes të qëndrueshëm nga turistët vendas dhe të huaj, edhe pse më të pak në numër, jo si në sezonin veror, ndërsa strukturat akomoduese vijojnë të jenë funksionale edhe jashtë sezonit veror.